Hello guys! Today we will learn the seasons, the months, and the days in English. Përshëndetje të gjithëve! Sot do të mësojmë stinët, muajt dhe ditët e javës në anglisht. Le të fillojmë! Let's begin! Every year has four seasons. Çdo vit ka katër stin. Spring, pranvera, summer, vera, autumn, vjeshta, and winter, dimri. Let's repeat them once more. Ti përsërisim dhe një herë. Spring, summer, autumn, winter. Spring, summer, autumn, winter. Në American English, për të thënë vjeshta, në vend të autumn, ata përdorin fall. Të gjithë ju që mësoni dhe anglisht nëpërmjet filmave, me shumë gjasa kështu mund ta keni dëgjuar. Dhe tani do të mësojmë muajt. And now we will learn the months. January. January. Janar. Janar. February, February, shkurt, shkurt, March, March, Mars, Mars, April, April, prill, prill, May, May, Mai, Mai, June, June, qershor, qershor, July, July, korik, korik, August, August, gusht, gusht, September, September, shtator, shtator, October, October, tetor, tetor, November, November, nëntor, nëntor, December, December, dhjetor, dhjetor. Dhe tani le të mësojmë ditët e javës. And now let's learn the days of the week. Monday, Monday, e hënë, e hënë. Tuesday, Tuesday, e martë, e martë. Wednesday, Wednesday, e mërkurë, e mërkurë. Thursday, Thursday, e enjte, e enjte. Friday, Friday, e premte, e premte. Saturday, Saturday, e shtunë, e shtunë. Sunday, Sunday, e diel, e diel. Këto janë stinët, muajt dhe ditët e javës. Mirë është që t'i shkruani diku dhe pasaj t'i përsërisni bashkë me videon. Nëse e bëni në këtë mënyrë disa herë, atëherë do t'ju jenë shumë të thjeshta për t'i mbajtur mend. Shpresoj që t'i mësoni sa më shpejt. Le t'i përsëritim edhe një herë atëherë dhe ndërkohë ju i shkruani diku. Let's begin. Every year has four seasons. Çdo vit ka katër stin. Spring, pranvera, summer, vera, autumn, vjeshta, and winter, dimri. Let's repeat them once more. Ti përsërisim dhe një herë. Spring, summer, autumn, winter.
Spring, summer, autumn, winter. January, January, yanar, yanar. February, February, shkurt, shkurt. March, March, Mars, Mars. April, April, pril, pril. May, May, Mai, Mai. June, June, qershor, qershor. July, July, korik, korik. August, August, gusht, gusht. September, September, shtator, shtator. October, October, tetor, tetor. November, November, nëntor, nëntor. December, December, dhjetor, dhjetor. Dhe tani le të mësojmë ditët e javës. And now let's learn the days of the week. Monday, Monday, e hënë, e hënë. Tuesday, Tuesday, e martë, e martë. Wednesday, Wednesday, e mërkurë, e mërkurë. Thursday, Thursday, e enjte, e enjte. Friday, Friday, e premte, e premte. Saturday, Saturday, e shtunë, e shtunë. Sunday, Sunday, e diel, e diel.